Trump, më dhe, pra, vetëm ditë më të këqija ka për të ardhur për opozitën shqiptare, jo ditë më të mira. Nëse me Biden, që tani do t'i bëjmë sa gjëra si që janë, Biden është giganti i politikës amerikane në 20 vitet e fundit, se ne mbajmë mend 6 muajt e fundit që u jep të dorë njerëzve të padukshëm. Pa ajo është cikli një njeriu që mbyllet. Por Biden është njeriu më pro-shqiptar që ka pasur që në vitet e 80 me Dioguardi. Pse Trumpin e konstaton si jo të tillë? Biden është ai që e ka ngritur për herë parë brenda në Kongres me fjalim special për Kosovën. Pra nuk ka pasur ndonjëherë Shqipëria një njeri më pro-shqiptar. E kuptuam pra këtë ambient. Po Trump si e shikon, është pro apo nuk është pro-shqiptar? Trumpi është pro-amerikan, America first. Po, qartë, po, natyrshëm, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po thoja për tek saj. Për tek saj, nëse kjo opozitë e Shqipërisë, kështu siç është, sepse ne duhet t'i analizojmë gjërat me mentalitetin Trumpist dhe amerikan. Mentaliteti amerikan, një person që është i korruptuar, dhe korrupsioni në nivele të larta konsiderohet deri në tradhti kombëtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mhm. Pra, sepse një njeri që korruptohet nuk ka problem shef dhe vendin e vet. Dhe përpasoj nuk ka si lloj lojaliteti dhe besnikëri në raport me aleatët apo me vendet e tjera. Po. Kjo është arsyeja që nuk janë garanci për amerikanët o persona. Pra, nëse dikush akuzon për korrupsion madhor, e kanë akuzuar për korrupsion. Ai e shikon dhe si sulm politik. Jo. Të njëjtën gjë pretendon edhe Zoti Berisha. Jo. Donald Trump, kur ka bërë Trump Tower në New York, edhe i bën një pyetje, i thanë, ti ke marrë 100 milion dollar detracione për 4 vjetë. Edhe Trump i përgjigjet, bëra gabim që se bëra kërkesë për 5 vjetë, jo për 4 vjetë. Mirë, mërtiri, se pyeta Albanin në fakt për si do të zgjidhet konfliktin në linjën e mesme edhe në Ukrainë, po Iran kok me opozitën shqiptare. Jo, në Ukrainë ta them vetëm 2 minuta shkurt. Jo, do të themi patjetër. Alban, do të themi pa merak, po duaj që të kemi edhe një koment nga ana e mërtirit, se na priti gjatë. Jo, s'ka problem. Më thon, cila ishte pyetja tani? Ja, pyetja është çfarë do të ndodh me opozitën edhe majorancën me ardhjen e Trump në shtëpinë e bardhë? Po, shiko, unë shoh që ka plasur festa këte nga opozita dhe më duket që është arakët, sepse e pare ka një gjë që ne dim gjithë, që gjithë din, bo, bëjnë sigur se din nga i herë, që politika amerikane nuk është ndryshon nga politika jashme, sidomos ajo geostrategike, nuk është ndryshon nga kush vjet president. Sigurisht president saktuar kanë element caktuar në projektet e tyre, dikush ka një prirje X, dikush një prirje Y, por politika e jashtme, geostrategjike, aq më tepër, pra kur bëhet fjalë për themi qasje të cilat janë me vite politike jashtme e SBA, mund të ndryshojmë pse ndryshojmë. Pa dashur të ndërpres, ama në rastin konkret Donald Trump duhet të thënë që ka fuqi të plotë, Senatin e ka pothuajse të vetin, por edhe votën popullore etj. Tani ndryshon diçka apo jo? Se nëse do të varet gjithçka nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pyetja është kjo, a është pro shqiptar apo s'është pro shqiptar? Dhe si do të cilët? Shiko, un di të them që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë pro shqiptare dhe Trumpi si njëri pra që përfaqëson politikën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sigurisht nuk mund të jetë antishqiptar. Lëvizjet mund të jenë të vogla, këtu janë çështje lëvizjesh për shkak të situatave caktuara politike, por që Amerika, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë aleat i Shqipërisë, kjo nuk mund të lëviz, sepse i bie që Amerika të ndryshohet, bëhet me Rusinë, dhe përpasohet bëhet edhe me Serbinë që të bëhet kundër Shqipërisë. Pra, nëse Trump e ka ardhur aty për të bërë pro-rus, domethënë kjo pastaj nuk e di kush e beson këtë. Kjo nuk shoh ndonjë problem këtu. E pare, dyta, edhe përsa i përket politikës tonë brëndshme, nuk meret politika jone brëndshme dhe se pas ka qef Berishën apo ka i nat Ramën. Po t'ishte këshu,
Rama doli dhe bëri fushat kundër Trumpit në zgjedhje në mandatin e parë. Madje doli në CNN dhe doli dhe foli dhe tha që Trumpi është një fatkeqësi për botën nëse vihet president. Dhe kur u vu president Trumpi asu mor fare me këtë punë sepse nuk ka kohë një president i Shteteve Bashkuara të Amerikës tak merret për çështje banale të politikës së nga ne, domethënë. Përkundrazi, i kujtojmë gjithë njëherë nëse këta të Berishës nuk e mbajnë mend. Yuri Kim ishte produkt i Trumpit, e zgjodhi Trumpi për të ardhur në Shqipëri. Kështu që nuk ka sens aq më tepër pasaj reforma drejtësie, se ky është kyçi, gjithë thelbi i gjithë diskutimit është reforma drejtësie. Reforma drejtësie u nis me Trumpin. Pra Trumpi ishte ai që negocioi. Edhe nëse është Soros ndërmjet Soros në kohën e Trumpit ka vepruar, pra se këta përpiqen të prodhojnë ca prralla që i besojnë vetë dhe kujtojnë se funksionojnë. Pra Trumpi do vazhdoj të lëjë një dhe linj, pra do vazhdoj reformën drejtësi dhe do këmgull që non gratat sigurisht të vazhdojnë të jenë non gratat, pra do vazhdojnë të jenë non gratat. Për më tepër që do pra, nuk ka dyshim mbi këtë është artuar kone Trumpit. Nuk ka dyshim mbi këtë. Po këtë po thonë ta, do vitë Trumpit do jeqë i Berishës non gratën. Kjo është qesharake, pra gënjeshtra tila janë banale. Pra këta thonë që ishte Bideni që e kishte armik Berishën. Në fakt nuk e kishte Bideni armik Berishën, se Biden asë një farë kush është Berisha, asë Biden asë kush tjetër aty. Janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës të cilët kanë një politik geostrategjike. Në fakt, qartë, po, të njëjtën gjë si Berisha, surpriza Trump shpadur, mërtiri, se kjo është tani e njohur personazhi. Surpriza se e kemi parë, shikoj. Po Trumpi nuk vjen për herë të parë në pushtet. Ishte para Biden, ishte Trumpi. Por tashmë më i fuqishëm. Po këtë politikë nisi Trumpi, e vazhdoi Bideni dhe çfarë mendojmë që do e kthejmë mbrapsht Trumpit tani? Po kjo s'ka sens, e para, e dyta, domethënë themi Trump mbi të gjitha nuk është këtu për të marrë me Berishën se as nuk ka fund fare me Berishën. Berisha është aty non grata për shkak të një politike geostrategjike amerikane, këtë duhet ta themi. Dhe politika ka qenë e tillë që të ngoditen njerëzit që Amerika e konsideron si kundërshtar në rajon ose si pengesë në rajon. Siç është Berisha non grata, është Dodiku non grata në pra nga serbët e Bosnjës. Ka qenë Vučići që është gëzuar këto se Dodiku ka bërë festë këtë ditë si Berisha. Vučići gjithashtu ka bërë festë si Berisha. Po gjithatë e bëjnë këtë sepse kërkojnë të prodhojnë një gënjeshtër. Gënjeshtra është kjo që do vi Trumpi, do i heqin non gratën dhe kjo do bëjë që ka këmbë të shkurtra po, sa gjasa ka realisht. Po sigurisht të shkurtra ja ta them unë, i ka shkurtra deri në zgjedhjet e radhës, pra, deri në zgjedhje. Berisha po kërkon që me këtë gënjeshtër të mbajë gjallë militantët, sepse janë të gjithë të dëshpëruar, dinë gjithë që do fitojnë, dhe po ju thot militantëve që shiko, tani ne do fitojmë sepse ne tani kemi mbështetje në Amerikë. Po kjo është një gënjeshtër banale, di pse? Sepse këta kanë 3 vjet që na thon ne që nuk voton Amerika për ne, po voton populli shqiptar. Kur ishte Basha në krye të PD-s, këta thoshin që Basha humbet dhe fakti që Berisha është non grata nuk do na dëmtojë në zgjedhje sepse nuk voton Amerika, votojnë shqiptarët dhe Berisha do arrit të prodhoj revolucionin, do përmbys Ramën, do vim në pushtet. Tani që të gjithë e kuptojnë që kjo nuk ka gjasa të ndodh, tash i thot prit se tash i është Trumpi me ne. Domethënë Amerika që nga rëndësishme për të ardhur në pushtet. Pra ka lënë nga një gënjeshtër, pa na dhënë ne sqarime për gënjeshtrën e parë, ka lënë te një gënjeshtër tjetër. Duke na thënë ne që pritet tash do vin Trumpi, tash do vin pushtet. E para Trumpi nuk bëhet me këta, e dyta mënyra se si ka kandidosur këta PD-n, jo Trumpi, po ku diun kushdo që të mblidhet, nuk vjen pushtet më opozita me Berishën. Vetëm nëse ndodh ndonjë problem i madh nga krahu i qeverisë, pra nëse fusin Burgë dhe Ramën. Po kështu siç e ka kandidosur këta opozitën, kështu nuk kanë gjasa të fitojnë, domethënë. Kështu pa ikur Berisha nuk mundet. E para dhe dyta, po, nuk ka gjasa të ndrojë kjo politik, sepse është politik jo politik momentale, është politik afatgjatë. Apo dhe dy dhe treta SBA-ja nuk bën këto lloj lojra që njerëz shpallin non grata pastaj e heqin. Pra ti djegësh i korruptuar, kurse sot del që si e korruptuar. Nuk janë budallëqe këto dhe unë nuk e di kush mund t'i hajë. Thjesht këta mbajnë me gajret një shpur militantësh të pra një grup të vogël të cilët i përdor mish për top. Berisha për të mbajtur veten kryet opozitës dhe opozitën në për të penguar pastaj për të mbajtur Ramën në pushtet. Kjo është gjithçka. Ne e kuptova. Besoj se nuk ka ndryshuar gjë në opinionin tënd Mërtiri, si për majorancën, si për opozitën. Të lutem, Daci, për sjelljen e opozitës, dje e pam në parlament, duket se ju rifyë normalitetit. Përse? Cilën strategji po ndjek si politolog?
Atëherë, forcat politike ka një sjellje që në Itali përdoret një term më i sakt dhe më preqis, i gjoki del potere, lojra të pushtetit. Dhe politika është kretë normale që do të arri marveshi dhe bërë marveshi dhe do të ishte absurde që mos bëjë marveshi. Pra nuk është rrisi sepse bëri marveshi. Problemi është që sa herë që këta nuk kanë pasur marveshi, politika shqiptare galua një politik konfliktuale dhe kosën e përkajnë paguajtur qytetarët edhe pra, vëndit. Dole ati ku duhet, tania, humbi mbesu e shmëri opozitare duke bërë marveshi me majorancën apo jo, se... Nuk është e para që bëjnë marveshje, se kjo e bje marveshje të rejtë brenda. Po jo, për, për marveshje fjallë është bjen dhe akord që pse jo, opozita dhe majoranca duhet bëjnë marveshje për të mirë të vëndit. Për mendimin tim, kjo loj marveshje ka ardhur për tre faktor. Ma faktori parë, ishte një mosbindje politike pa civil. Pra është do të thotë, kauzat në të cilat e ngriti me tokë fjalë që mosbindje civile, që nuk ishte mosbindje civile dhe këtë e din çdo njeri që kupton se si është mosbindje civile, nuk ishin kauza që përfshin të qytetarët dhe për pasoj nuk u përfshin njerëzit jo politik në këtë protest ndaj pushtetit e Tiranës. Pra ishte një mosbindje politike pa civil. Ka nequr dorë nga jo Alban? Se Zoti Berisha thot që do të vijohet në gjitha format. Kanë hequr dorë se s'kan kohë që ta bëjnë më, se tani duhet merren me zgjedhjet. Duhet kërkojnë votat ata për fituar. Tani o do bësh fushat elektorale, o do bësh mosbindje civile, të dyja bashkë nuk bën dot. Pra e para, arsye e dytë dhe më rëndësishmja, që ishte një goditje në kuptimin figurativ dekje prurë, se për këtë opozitë ishte deklarata e ambasadorit të Bashkimit Evropian tek oborri i parlamentit. Ku ndodheshin dhe ata të mosbindje civile. Pra ishte momenti që ndryshoi gjithçka. Alban. Ta mbaroj, edhe ai tha troshi si duhet jetë opozita. Pra kjo, edhe faktori tretë përfundimtar, në gjithë veprimtarinë e saj, në kohët e fundit, SPAK ka treguar që politikanët bëjnë loj politike, së përshë kretë normalë, por aktiviteti i SPAK-ut është një aktivitet serios juridik dhe nuk është një loj. E kuptova. Tani, a ka fituar opozita me këtë gjë apo jo? Unë mendoj që opozita do të dëshkohet rënd për këtë mungesë serioziteti edhe koherencë në zgjedhjet e ardhshme. Sepse kemi një shembull konkret. Në zgjedhjet e parafundit, Salvini ishte partia e parë në sistemin politik italian dhe më e madhja në të djathtën që pothuajse kaloi dhe numrat e Berlusconi që arriti deri në 40%. Mjaftoj një marveshje që bëri me 5 yjet, edhe ai sot ka kaluar po partia e tretë në të djathtën. Pra u dëshkua, sepse nga qytetarët u perceptua që Salvini nuk është interesuar për kauzat e të djathtës, por është interesuar për pushtetin. Pra e konceptuar marveshjen me 5 yjet si një marveshje të mirë fill për interesa pushtetit. Edhe kjo marveshje e rikthimit parlament, kam përshtypjen që nuk do të perceptohet si diçka serioze nga ato demokratë që i kanë thirrur çdo ditë në protesta në 12 vitet e fundit.